Ardhjen e pranverës dhe rritjen e temperaturave pedonale së Molës i është rikthyer frekuentimi. Veçanërisht të moshuarit me biçikletë vijojnë që të shëtisin përgjatë orëve të mëngjesit, por edhe e buzëmbrëmjes. Jo vetëm për të shijuar bukuritë që ofron, por qytetarët tregojnë se ecjen në këmbë apo me biçikletë drejt pedonales së Molës në afërsitë të orës së punës e bën edhe për arsye shëndetësore. Për ditë që jam në shiatik edhe dal me marr ajër edhe me i bë fizikulturë këmbës. Jashtë me jeme. Për shnetin, më tepër, për shnetin. Bicikleta, po bicikleta, ku në shkoj, ose me makinja. Për të në punë, dash për shnet, ka e pasur, ujë, këtu atë, s'kena gjatë tjetër. Gjilbërim, majuri pastor, bukurit e liqenit dhe malit e të raboshit, larg zhurmës dhe kaosit që ofron qendra e qytetit, pedonalia e Molës është kthyer në një atraksion përditshëm për qytetarët shkodran, e veçanërisht për moshën e tretë. Ajo për të cilën kjo shëtitore ka më shumë nevojë është ndërgjësimi i vetë qytetarëve për të mos ndotur apo dëmtuar pedonalen dhe objektet publike që ndodhen aty.